Dalia nga karantina ka dhënë impakt më njëhershëm në përmirësimin ekonomik të vendit edhe pse në nivel të lehtë. Në tremujorin e tretë viti, që përkon me periudhën e verës korrik shtator, rënja ekonomike ishte -3.47%, krahasuar me të njëjtën periudhë të një viti më parë. Instituti i Statistikave raporton se kontribut kryesor në përmirësimin e situatës në raport me vitin e kaluar e ka dhënë sektori i pasurive të paluajtshme dhe ai i ndërtimit. Konkretisht referuar raportit, aktiviteti i pasurive të paluajtshme ka shënuar një rritje prej 9.54%, i ndjekur nga sektori i ndërtimit që është rritur me 8.72% dhe më pas administrata publike dhe shëndetësia. Nga ana tjetër, krahasuar me tremujorin e tretë të 2019-s, ka pasur një rënje të ndjeshme në aktivitetin e tregtisë, transportit dhe shërbimeve, si dhe tek aktiviteti shkencor dhe profesional. Ndërkohë, në raport me tremujorin e dytë të vitit 2020, kur ishim në karantinë, përveç bujqësisë, komunikacionit dhe argëtimit, të gjithë treguesit e tjerë janë në rritje. Ekonomia e vendit është rritur me 9.7% në tremujorin e tretë të vitit, krahasuar me atë të dytin, dhe kontributin më të madh pozitiv e ka dhënë aktiviteti financiar dhe i sigurimit, që u rrit me 31.6% dhe më pas vjen energjia elektrike me 13.2%, ndjekur nga transporti dhe akomodimi me +11.4% dhe përsëri ndërtimi me rritje prej 10.9%. Me përhapjen e pandemisë është shënuar rritje edhe në mbledhjen e taksave neto, të cilat janë përmirësuar me 3.3%. Ky përmirësim vjen pas një goditje të fortë që mori ekonomia në muajt prill-qershor, ku tkurrja e prodhimit të brendshëm bruto arriti në 10.2%. Në 9 mujor, recensioni është 5.5%, pothuajse në të njëjtin nivel që është parashikuar edhe nga qeveria.